Ndërkaq, do të flisim për një konferencë që ju e keni organizuar dhe që është zhvilluar në Tiranë gjatë javës kaluar me temë ndikimi i faktorëve gjeopolitik dhe konstitucionalizmi në stabilitetin e rajonit të Ballkanit, ku ndër të tjera u fol për strategjinë tonë kombëtare, sfidat në dritën e zhvillimeve dhe sfidave gjeopolitike që po kalon sot rajoni. Dhe duke nisur nga kjo e fundit, pra, atë se çfarë po kalon rajoni sot, aty ku në këtë rajon ku është dhe Shqipëria dhe Kosova. Çfarë konkretisht, ku duhet i kushtohet më tepër vëmendje? Cilat janë këto sfidat, zoti Ramabaja, që qeveritë tona si të Kosovës, si të Shqipërisë duhet i kushtojnë, duhet i japin më shumë përparësi? Si duhet shqiptar për gjeopolitik tashmë po bën 3 vjet të ekzistencës. Sfida e ka zhvilluar nga një dhe në dy konferenca vjetore me tema posaçme, siç ishte kjo e fundit, të shtunën me kalu që lan pas, që u mbajt në ambientet e bukura të Akademisë së Shkencave të Shqipërisë, Tiranë, dhe kishte për objektiv pikërisht këto sfida që presin fondin shqiptar, dy republikat tona, në raport me rriveshtimet e reja gjeopolitike që tashmë janë paralajmëruar. Sigurisht që sfidat më të mëdha do të ishin në fushën e sigurisë dhe integritetit territorial në rastin konkret të Kosova. Do të ishte në interesin jetik të shqiptarëve që kësaj radhe në këtë rriveshtim të ri gjeopolitik që presin të mos rrugët gjeografia shqiptare në asnjë mënyrë. Prandaj njëra prej sfidave kryesore do të ishte pikërisht strategjia mbrojtëse që duhet ta kishim të akorduar mes dy republikave dhe natyrisht përparësia është kësaj radhe sepse Shqipëria politike është pjesë e aleancës euroatlantike, pra pjesë e NATO-s dhe mundësitë reale që kontribuojmë më shumë janë edhe më të mëdha. Sigurisht që sfidë tjetër përveç sigurisë në konferencë është trajtuar dhe çësia e re në integrimin e brendshëm në integrimin e ekonomisë brendshme të dy republikave të shenjat mira me në këtë drejtim u potencuan se janë paralajmëruar sipas të dhënave të fundit importi dhe eksporti në raport me Serbinë për shembull i Republikës Kosovës në për 2 vitet e fundit importet kanë rënë në 70% dhe derisa janë zogluar importet me Serbinë, janë rritur në Republikën e Shqipërisë për 25%. Pra mundësit reale janë që të ecet drejt integrimit në fushën e ekonomisë dhe ecjes për para drejt krimit një zone doganore. Ashtu si që kemi integruar lëmin e energjisë duke e unifikuar zonën energjetike shqiptare tashmë, që është ndoshta hapi më i madh i bërë të dy vitet e fundit, kështu mund të ecet drejt edhe unifikimit të tregut kombëtar dhe përballjes me ndeshtrashat që mund të vinë hapësirës shqiptare nga Serbia dhe forcat tjera që nuk janë.